Filmoj mirë, filmoj mirë, se si ka vut ditë të vetën, që isha ka më? Cile më parë dhe? Pa filmat bukurit. Sytë kam? Da na një me të vërtet, mame, shifë. Ma ke s'ka ku shkej, ma. Për teat mëjra, ku ka të mëjra këtu? Kërkun i s'ke mëjra. Kërkun s'ka mëjra këtu. Po që e shpesë s'ka cilëci, për ne. S'ka cilëci, ati. Si më t'ke cilëci, s'ka të mirë. Kë s'ka cilëci, s'ka të mirë. Nuk është mirë kështu. Një plak një, ashtu i më shumë, shko një haska, ma dërzohet aty. Pa cilëci, sigurisht. Se po të ishim përme cilëci, nuk ka vjetë të shumë që është do këtu. Nuk ka shumë vite që është, mon. Jem pa cilëci, plaka. Dërtimi a që e ka bu, po e qëtë dimnit grica. Pa, nuk i reziston gris kjo, del. Del për grica. Këtu mundu të bëhe diçka e mirë, dhe sëllën ca skarticeta ne nga jugu, nuk po lakonem asë të kujtë firma sepse, dhe këta tani, me që të situr dhesh vetë, më zorën sytë. Dhe tani është ndryshe, por po të ecësh këtu, kur është shi ose borë, këtu bëhesh si me duhen qizme detyrimisht. Aq skandal është. Ka gropa, janë jashtë cilësie, ka fillu të dëmtohen. Kështu që edhe këtu ka vepru ai i mallkuari korrupsion. Tani, mas dy vite këtu do jetë skandal fare. Po pikrisht këtu është këtu që nën e keqja të korrupsionit. Një nga drymi të mallë dame dum. Da me dumë të tëllë të janë prishme komplet, i ka mund të s'ka dumë. Një, nuk shkojnë këta në Peshkopi këta. Peshkopia mba minus 20 dimrit. Shku që ki ka që një tender që kanë fituo këta hajdutat. Dhe hajduti ma hajduti më bashkë, këte ke parasy që dela jëmë. Hajduti ma hajduti, dalë më nuk cëtësia nuk e kriston këtu në dimër. Nuk e kriston sepse këtu janë hajdutat gjithë.